Dy kampionate shqiptare. Për duke shmoj më termin Kosovar, sepse i bie që do së muzikirë në shpallit të Republikin ditë themi që kemi muzikarë dhe shqiptarë. Ata e në shqiptarë përësisht, ajo është një pjesë Shqipërisë. Se kurën dy shqipë për shkemi në shqeri Kosovës? Unë për qenë që të quaj Shqipëria vej lindore, mi jetë kjo është... Kjo është personale? Nisma është të jarë zëvëndisht e mirë, unë dërdoja që në edicionës tona të endë, me kësë i përkasë kësaj pushe, të mos kemi bje fjallë akronika se sa doli u vetë, nëse apo parë më me Romë, po të kemi sa doli Prishtina me hysë në dhe djerën e Prishtinës të Prishtinë e Shambutari. Pse e them, që në bështetën dhe tesin një smativa, kam përshqime se duhet informacionit qotë. Jo si është në anën organizative, por të njerëzit të ditë se që bëhet për shohu në kandidatën e Kosovës. Si kursa tje ka akronika të qota, dhe digjohet fare mirë, të pak të nuk pareqitem 2 ose 3 herë javë, se që në kandidatën e Shqipërisë. Ashtu, a? Pra informimi është i rëndësishëm, është i domosdoshëm. Janë të interesuar sigurisht është Kosovë është shumë... i njëjti teren. Emisionet e Radio Kosovës për ditën e shtunë dhe ditën e diel, pra ditët që janë emisionet e Mirfilda, të sportit, po. Kanë minutazh përcaktuar për kampionatin e Shqipërisë. A nuk e di këtë? Kjo është më e pakta. Pa përfshirë elementë të tjerë që lidhen me sportin, informacione të tjera të sporteve të tjera në fjalë. Takimet ndryshme që bënë ekipet nga Kosova që vinë në Shqipëri, para disa ditësh ishte kampioni i Kosovës në futbollin për femra që luajti me Tiranën. Por është rëndësishme informacioni ky është thelbi. Ah, sa i përket mundësisë për krijimin e lige, jam i bindur që duhet vendim. Jo thjesht diskutim. Vendimi merret. Nuk hidhet ideja. Vendimi merret sepse ana organizative është rëndësishme dhe jo të gjithë mund duhet ta pranojnë kam financat mjaftueshme. Në që ose mërë një vendim të thotë që federatat e futbolit përkatë dhe sidomos federatat shqiptare e futbolit duhet marë përsipër rreziku në që doloj sankcioni nga UEFA apo nga FIFA, në rrasë ato do gjykojnë që një ligë tillë është e papërshtatshme. Federata jo nuk duhet të trëmbet nëse do të ketë një sankcion tillë. Shqipëria u përfshi po thuajse në mënyrë drejt për drejt në luftën për shqiptarin e Kosovës dhe nuk pati një replikë se mos na përjashtoni nga Kombet e Bashkuara. Ka përshtime se janë artifisa, të gjithë të qëndrimet që paraqesin në ballë UEFA-n apo FIFA-n që ne nuk e lejojmë sepse Kosova nuk është njohur nga Kombet e Bashkuara, kemi pasoja, madje për vetë UEFA dhe FIFA kjo do të jetë një çlirim. Sepse ashtu sikur se i dhanë të drejtën klubeve të Kosovës për të shitur lojtar, pra të njëjtë drejtë transferimit lojtarëve, shitje lojtarëve, kartonin lojtarit kur e ka klubi, ashtu ata do të kenë një telash më pak për shmangur zërat që Kosova bëhet ose jo antare UEFA ose FIFA, sepse duke qenë e pranishme në kampionat, ajo do të ketë mundësi të përfaqësohet në Kupën e Evropës. Atë ju keni ecur shumë përpara se sa unë të paktën në lidhje me këtë temë. E keni menduar dhe e keni realizuar me të drejtë. Problemi është se unë kam thënë pothuaj për ditë në studentime që këtu nuk bëhet fjalë për futboll, bëhet fjalë për politikë. Unë prandaj përmenda politikën duke marrë shkas nga... Nuk mund të ka që thjesht i bjem qatë në radhë shqiptarë të bëhë, se bëhet fjallë në shumë para. Të kuptohet... Sankcione do të thotë para e mamë. Të kuptohet, nuk thashtë i bjem qatë në radhë shqiptarë të bëhë. Thashtë i duhet një vendim, dhe vendimi merë parasysh që tjetë që dohet pasojë nëse një i bindur, që i vendim është i drejnë dhe dëshiron të azbatosh. Unë nuk thashtë që federatës të bjem qatë, unë po them që ka mundësi që federatë duhet të bëhet një smitare për të organizuar një ligë tillë, sepse Kosova nuk e ka këtë fuqi. Është federata jonë që hyn UEFA dhe FIFA. Është federata jonë që mund të ketë përfaqësues apo të deleguar për çështje ndryshe, që mund të kërkojë takime për tema të tilla. Fadi Bogri, për shembull, kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, gati më shumë se një vit e sa ka qenë jashtëzakonisht aktiv. Ka arritur të takojë Josep Blatterin, dhe kjo thjesht ishte Fadi Bogri një emër i madh, por sepse është një kohë ku mund veprohet. Deri këtu ndoshta FIFA dhe UEFA kanë fuqi që veprojnë për kundër kundërshtimeve që ka Rusia. Është një gjë shumë e qartë. Nëse Serbia do të vendosë veton për pranimin e Kosovës, padyshim që gjithë shtetet e tjera bashkimit sovjetik, pra kjo linja e njohur. Kjo ide është një çështje federatës apo çështje politike brendëtare, se mirë federatë e futbollit që duhet veprojë sipas jush. Por në këtë rast mund të ketë reagime të politikës madhe, se mund të bëhet fjalë për një Shqipëri natyrale, mund të bëhet fjalë për gjëra të tjera. Pak ditë më parë, ndoshta 3 ose 4 ditë, u patët të kryeministrin e Kosovës. Që dha një qëndrim pakues për të ministrin. Po. Çfarë do të themi në qoftë Liechtenstein i luan me ekipet e tij ligën e Zvicrës, mos vallti Liechtenstein po rikthehet. Jo, çdo të thonë në qoftë do luante Moldavia me Rumaninë. Austria me Gjermaninë. Ka qenë Rapidi Vienos mbi 1942 ka qenë kampion i Gjermanisë.
Viti 1942, në të njëjtin vit, 1942 në Gjermani ishte në pushtet Führeri, ishte Hitleri. Po pse kur është dikush në pushtet do të thotë njerëzit mos merr futboll bashkërisht? Po pra, po nuk mund të bëhet si shembull Fatlum ai, unë bëj si shembull. Atë Prizreni dhe Tirana kanë luajtur gjysmë finale sipas Besnik Dizdarit vitin 42. Pse nuk e njeh? Historiografia jonë sportive. Në vitin 1942, po, kampionati shqiptar. Tirana, kampionati shqiptar, Tirana dhe Prizreni shkohen Besnik Dizdarit. A nuk e diesh? Pse nuk e njehën këtë kampionat? Se 6 apo 7 kampionate të para luftës një dhe që gjithë nuk një. Natyrisht unë e kuptoj ndjesin që mund tjetë për shkak jo rendimi, jo lufta jo, jo fashizmi në zinë. Për mua nuk kanë në nësi tonë, që është arritur atërë në bëdë një organizim, që mos bëdë anit. Mos do një periud dhe kohës kër Gjermania arriti disa pikat lartë në të grëgjit do të temi që se ishe i kleri ato nuk një, jo një. Që s'ke pun me rendimin apo kush është në drejtim një shtetë, ti ke pun me arritet. Në që se bëdë kjarë për një organizim, për mund bëdë. Cilë është problemi që ndërmjet dy ligave të Shqipërisë dhe të Kosovës, me nga 12 ekipe së cila, në një periudhë ndoshta janar, dhjetor, kur ne kemi pushim të qartë. Pra ju doni që ka precedent, edhe historik, edhe të kohëve të sotme që në ndihmon. Sot Monako luan kampionatin e Francës. Sot luan në Vaduz Liechtensteinit ligat e Zvicrës dhe sipas ndarjes apo strukturimit që bën ata vetë ligat. Monako e Francës. Monako është vend i pavarur, është vend me politikisht i pavarur në Francë. Luan në Francë. San Marino, me sa kam unë informacion mbi nëse tjenë që i më shumë të fosë me italianët, luar me ligat të regionale të Italisë. E se tjerë, e se tjerë. Êshtë rëndësishme që ata mund të kanë bërë për arsye të financët, mund të kanë bërë për një arsye sepse nuk kanë shikues, apo nuk kanë eksisit të arsye. Shka rëndësi dhe mund të kanë të kanë bërë. Ata luar. Në të duaj që justifikim qofte dhe politik në gjejmë në këtë rrasë. Të bësh një ligë futbolin u gjenë justifikim? Cili është justifikimi që po bëhet liga basketbollit, liga adriatike, po zot thotë që Kroacia, Slovenia, Malezia apo Serbia po rikthejnë Jugosllavin? Aktualisht është një liga shembulli më i mirë. Liga adriatike është shembulli më i mirë. Dio, do të lidhem pak me Gjirokastrën me Orges Sako. Mirëmëngjes Orges. Po bie një shi Gjirokastrit në Tiranë, rrebesh i madh. Nuk e di se çfarë po ndodh në Gjirokastrën në vetë moment që flasim. Jo, në të moment dhe tjesë kohë e vrejnë durës, s'kam filluar shira dhe akoma në Gjirokastër. E, po mirë, nuk kemi përbytet në stacionet, gjë që ti e keme me rakë. Jo, s'kemi, s'kemi. Orgestë, nuk e ti u interesua për Kalibacin, që farë përdojnë me përdojnë? Po, për Kalibacin në intereson dhe dhe ashtë dhe ditën e shumë. Po? Ka përfunduar greve Kalibacin, na 12 punëtorë që ishin futur në grevorie. Mirë, pas i ka... I ka nërë pakat. 3 muaj kanë marrë dhe presin të marrë dhe 4 të tjera pasi kanë rënë në bashkëpunim me firmën ndërtuese për t'i marrë në ditët në vijim këto 4 paga që u kanë ngelur. Mirë, herë pas herë mbaj një sy në Kalibac, sepse në qoftë se ka zhvillime do të pëlqej të isha e informuar. Patjetër. Orgesi na janë dërguar të vinë nga Gjirokastra? Po, kemi një lajm. Sëpata dhe Kosorët kanë valuar në trupat e përfaqësuese të dy familjeve në fshatin Zhulla të Gjirokastrës, duke shkaktuar plagosjen e pjesëmarrëve në konflikt. Policia nga anë e saj ka arrestuar nxitësit e këtij konflikti për shtet gjyqësi dhe plagosje të lehtë me dashje. Burime zyrtarë në komisariat i policisë të Gjirokastrës kanë konfirmuar se konflikti ka ardhur motive pronësie. Ngjarja ka ndodhur ditën e djeshme në fshatin Zhulla të qytetit të Gjirokastrës dhe për këtë është vënë në dieni policia e cila ka mbritur në ngjarje në vendin e quajtur Ara e Bachkos, ku Qeman Pula 30 vjeç dhe Eduard Gavoi 48 vjeç bashkë me familjarët e tyre janë qelluar me stopata dhe kosor, si dhe me mjaftende rrethanore. Nga konflikti u plagos Eduard Gavovin, ndërsa ka pëstuar plak të leta bashkëshortja ti dhe Nibi. Si pas policisë, janë arrestuar të dy persona iniciator të këti konflikti dhe materiali ka galuar prokurorisë të rethi gjysor Gjirokastër për veprimet të mëtejshme. Mos flasim për të njëtin lajmë që e pashtë të gazeta koha jonë të kër rubrika e re Çuditëra Shqiptare, atëre betej me Kosovën, pyllje, janë zënë për pyllin, apo jo? Po, pa tjetër. Pyllje është i imi dhe ka pasur katët ka gosur. Po. Interesante, sa gjëra që i bëjmë vetëm ne Shqipërinë. Lajmet të tjera që të dojë t'i veqoj e Orges? Lajmet të tjera për momentin s'ka masin që mund të veqoja, presim zhvillimet të tjera e Gjirokës. Falenderoj shumë, sa doli luftëtare dje, ja, kjo është? 0-0. 0-0. Dje luarit me? Me Veslidhje. Me luarit me Gjirokastër, ha? Gjirokastra me Beslidhje në luajt dytën e shtunë. 0-0 dhe nuk vazhdo luftëtari më të ngërë? Vazhdo rekordet e barazimeve 0-0 në qytetën Gjirokastrë, pas ishte barazimi 5 për luftëtari. Mirë, mirë, mos u shqetëso. Gjithë të mira dhe orgest. Mirë pashë. Juroj luftëtarit më tepër rezultate pozitive. Atëherë, ju thoni, Denion, që ka precedentë, dhe këto precedentë duhen përqafuar dhe duhen nxjerrë si argumenta. Për shembull, unë kisha ditë që kërkoja precedentë, por ju më dhanë Liechtensteinin,
ju ndatë Monakon, nga këtu duhet nga shkonde mund jetë tërve, sepse ne e shojmë, ma dje Monako ka qenë dhe kampion në Francës. San Marino, ka edhe ligat vogla, për shumë Andorra ka ligë sa i shqiptarohet kanë ligë të tyre, po nuk është problemi vetëm këtu, unë i mbetëm qëndrimit të parë për vendim. Për sëris që nuk ka lidhje me falsin apo përgjithsin e dikujt, por me mundësin për të folër për të qështje. E o do të pyes, ju nuk e dini që derbi Prishtinës për shumë dje, par dje doli Prishtina flamurtari 3-2, nuk e dini. Pa ma kur luet derbi Tirana, Dinamo, a dje e dinjë? Në gjasa ju mos a dje e sa të e pra. Pa, është edhe qështje i folër, pse e dhash rasën i më hershën për kamenat? Në qështje komercializirë, Kampionati Shqiptar jepet në Pay TV. Domethënë po thuhet këtë sezon gjithë ndeshjet po jepen me secili shumë klart dhe po jepet mundësia që mos humbet asnjë ndeshje në televizor. Jepen gjithë, ka dhe një pjesë televizionit publik. Pra shihet Kampionati Shqiptar. Ndërsa nuk e kemi këtë precedent me Kampionatin e Prishtinës, në fakt Kosovës, që tek e fundit kushdo që del kampion pak interes mund të ketë sepse nuk është edhe në kupat UEFA në shmarrë. Sepse nuk e ke ndjekur. Kjo është si puna e fillimit viteve 90 në Shqipëri, që për shkak të qendrës italiane afër, edhe për shkak të tjerë. Çfarë kemi italianë? Jo, do të jap për rastë. Që kishte ndeshje shumë mira në Gjermani, apo në Francë, apo në Angli, dhe për shkak të rrethanave konjunkturave italiane duhet më shumë. Është edhe informimi që ta afron se çfarë ndodh diku. E ke parë finalen e Kupës së Kosovës hyjmë në Prishtinë, nuk e ke parë. Stadiumi hyjë në Merdar është një stadium më të mirë se Kosova, bashkë me stadiumin e Prishtinës. Nuk besoj se i havon ata mira shqiptarë në Kosovë që vinë mbështesin ekipin kombëtar. Rastësisht. Ata janë shikuar të mirë fillt. Rastësisht kam qelluar në një festë në Prishtinë, bëj festa e kampionit të dimrit për mini futbollin. Po. Dhe ajo festë ishte thua se ata kishin dalë kampion, ëh. Është e rëndësishme që po ajo që thotë për kosto më po sepse nuk jep informacion. E nuk është se e pengojnë e informacionë, ne kemi apër informacionë. Jo, informacionë je, vëtë nuk është të thënë që me njërë të cilë përfitime financiarë. Êshtë të thënë që të japë shi kronikë, se sa delë dikë në Prishtinë, dhe jo edhe sa delë delë në Pasin dhe Hoffenheimi me Drotë e Mërë. Në momentin e sportit, mund diskutojmë me djemët e sportit, me Lundrën dhe me Kukën, që ti kemë për asyrë, sepse me siguri pamet i marit dhe nga kemë dhe Sova, nuk është një problem për mos me edhe. Mund të interesante, një televizion që ka lajme 24 orë në ditë, sepse jep edhe disa lajme nga sporti kosovar, do ishte interesante. Ideja është mirë. Aty është atmosfera e jashtëzakonshme. Stadiumi është po thuaj se për herë i mbushur. Tifozët, dhe tifozët nuk pushojnë që për para ndeshjes, dhe derisa ikën gjyqtarët në shtëpi. A që kanë si anglez? Është sport anglez. Nuk vemi sport për mbrëm fara dhe trim të mërë me gjyqtarën apo mos nëzirë të kartel ose të bëmë lënë 2 minuta për minuta. Në atmosfera e fesës është gëgja e mirë. Edhe interesi që para që dëmë parë për çështjen e transmetimit Ligës Shqipërisë. Nëse do të Prishtina me Tiranë, në gjurë i gjysëm 3 orëve të vjenë, ja 4. Aj sa do bësh rrugë nga Korça dhe një Shkodër. Do të binë mira tifos në mrabë. Po nuk e di sa do shkojmë nga Tirana, po fakti që disa grupime tifozësh, mos përmendim emra, lidhen dhe organizojnë takimet e tyre për shkak ndeshjeve të kombëtarës, do të thotë që kjo mund të bëhet edhe me ndeshje të tjera. Ata kanë grupime të organizuara, kilisat e Prishtinës për shkakun. Ose janë tifozë të Prishtinës, po do të them që ka mundësi për të bërë. Se jo tifozë në Kosovë. Jo, ta tash për nuk është çështje tifozë, por çështja që nëse ka organizim, mund të bësh. Jo, ide shumë interesante. Ide shumë interesante dhe besoj që do reflektojnë redaksin ton. Ndërkohë ka ardhur Drini Zeqon Studio, Drini mirëmëngjes. Mirëmëngjes Gel, mirëmëngjes zotë Drenika, mirëmëngjes gjithë atyve që janë duke na ndjekur. Kemi nisur këtu një ditë të re, kemi nisur ti më saktë dhe gjithmonë uroj që të kesh vonë rregull këto ditë që kemi lënë pas. Jo, ne kemi shumë informacione. Do jam mirë nga ka shkuar transmetimi sot. Koha si ishte jashtë, sepse unë dëgjoj vetëm zhurmën e shiut edhe po. Koha është shumë dramatike, themi, kemi rreshtet shumë të shiut të cilat urojmë që mos ta përkeqësojnë situatën në disa zona të ndryshme të vendit, ka një trafik tejsisht të bllokuar, rrugët e kryeqytetit janë thuajse në kaos, modestërisht një kohë gjatë të ardhur në punë, kjo është pak a shumë panorama. Mirë, faleminderit Drin, pas pak do të jesh ti që do të drejtosh studion e ABC-s, faleminderit Denion për pjesëmarrje në studio, tani do t'ja lëm fjalën marketingut, ju uroj një ditë sa më të këndshme, bashkë do të rishihemi në ABC News nesër në mëngjes në orën 7.